Dështon edhe takimi i radhës i paralajmëruar mes kompanisë ACR dhe Minatoreve në prefekturën e Dibrës. Drejtuesit e Olbenian Krom së bashku me kryetarin e bashkisë Bulqizës kanë pritur deri në orën 14 të sejntes në Peshkopi për fajsinë e Minatoreve, që ka refuzuar takimin duke këmbgulur për ta zhvilluar atë në Bulqizë. We came here as we promised at 10 o'clock in the morning and we've been here for now more than 3.5 hours. Ne erdhëm këtu si premtuam në orën 10 në mëngjes dhe qëndruam për rreth 3 orë gjysmë me shpresën se do të zhvillonim një takim të qetë dhe konstruktiv me përfaqësuesit e Minatoreve për të zgjidhur të gjitha problemet. Ne shpresonim në një marrëveshje të shpejtë pasi të gjitha kërkesat kryesore të Minatoreve janë pranuar. Nuk ka diferenca mes nesh. Për fat të keq, takimi nuk u zhvillua pasi nga Këshilli i Punëtorëve u paraqiten vetëm 2 përfaqësues nga 6 që nevojiteshin dhe për këtë dështim unë dhe kompania ime bëjmë përgjegjës vetëm një person, që është Kol Nikola. Kryetari i bashkisë Bulqizës Roland Keta u bëri thirrje Minatoreve të ndërpresin grevën e protestat, pasi sipas tij ACR-ja ka pranuar plotësimin e kërkesave të parashtruara. ACR-ja ka pranuar kërkesat e Minatoreve, ka pranuar 20% e shtesës së pagës, ka pranuar investimet tek pusi thellë dhe informacionet e herpasëshme për të dhënë qoftë Ministrisë së Ekonomisë, por edhe përfaqësuesve të Minatoreve. Sot nuk është faji as i ACR-s, as i pushtetit vendor, as i qeverisë shqiptare, por është marrja peng e Minatoreve të Bulqizës nga sindikata dhe nga kreu sindikatës Kol Nikola. Por i kontaktuar nga Vision Plus, kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikolaj, tha se Minatorët nuk do të tërhiqen pa u nënshkruar marrëveshja me firmën, por vetëm në qytetin e Bulqizës. Ndërkohë më herët, kolegët dhe të afërmit e 13 grevistëve kanë vazhduar protestat. Minatorët janë mbledhur para bashkisë, ndërsa më pas kanë vurritur në qafën e Buallit, duke bllokuar për afro gjysmë ore rrugën nacionale Bulqiz-Tiranë. Protestuesit kanë vënë gur në trase për të mos lejuar kalimin e makinave. Rruga është zhbllokuar vetëm pas ndërhyrjes së policisë dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Ndërkohë reparti, inspektim dhe shpëtim minjerave i ka bërë thirrje policisë të evakuojë në mënyrë urgjente grevistët, pasi minjera është drejt shkatërrimit për shkak të ndërprerjes së punës e stakimit të pompave. Reparti, inspektim, shpëtim minjera i bën thirrje forcave të policisë së shtetit të ndërhyjnë urgjentisht për evakuimin e njerëzve që ndodhen në minjerë, për bërë të mundur sigurinë e jetës së tyre, si dhe për të bërë të mundur sigurinë e vetë minierës që konsiderohet pasuri kombëtare. 13 minatorë janë ngujuar prej 18 ditësh në galerinë e minierës në zonën D, që është marrë me koncesion prej vitesh nga firma austriake.